Hotel Dugazini dhe qendra rinore At Lorenz Mazreku me rastin e festës së Krishtlindjeve organizojnë gala mbrëmje me këngëtarin nga Shqipëria, Frederik Ndoci. Hotel Dugazini ju mirëpret me datë 25 dhjetor duke filluar nga ora 20. Çmimi për person, menu e plot, 25 euro, kurse për çift, 50 euro. Për ata të cilët dëshirojnë të bëjnë gjumin në Hotel Dugazini, ofertë speciale. Menu e plot për çift, dhoma dyshe e gjumit vetëm 90 euro. Pos argëtimit në këtë mbrëmje do të ketë edhe loj shpërblyese. Rezervimi është i obliguar. Gëzuar Krishtlindjet nga Hotel Dugazini.